Berisha vesh fustanin e nusëris, del fotoje e saj e parnuse. Me sa duket programi Zemër Luani, Luana Vjollcës do të rezervoj sonte shumë surpriza. Në një sa story të fundit të Luanës, moderatoria e njohur na tregoi një fragment ku Sara Berisha shfaqur e veshur me një fustan të bardhë. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kush e pa, shkruan Luana në Instagram dhe kjo video ka gjallur me njëherë reagimet në rrjetet sociale. S'na mbetet gjë tjetër veç se të presim për të parë se çfarë ka ndodhur dhe se si do të jetë loja me Starës dhe Piemit ku ajo është veshur nusem.